Nëse do isha rotulluar në anën tjetër, do kisha vrarë familjen time. Shefi Ariantase fletë për momentet e tragedis, ish shefi i policimit në komunitet në Elbasan dhe ish shefi i komisariatit Himar. Ariantase ka shpiguar momentet e tragedis ku unë jetën 7 vjeqarja Jonada Avdia. Si pas ti, nëse do isha rotulluar nga ana tjetër, do ishe vrarë familja ti. Ariantase ka dua t'i kërkoj falje e familjes o të miturës për tragedin që i kam shkaktuar, nuk do të doja kur se si të kishë ndodhur ajo që ndodhi, nuk dua të mbrohem dhe nuk do pretendoj as një rethanle të suese. Dua t'i kërkoj ndjes edhe të gjithë kolegve të policisë të shtetit të prekur nga kjo situatë, Nuk duhet të ndodhë të kur se si, por fati i mi keq. Në deti ishte gruaja me djalin e madhë dhe motra me dy fëmijët, nëse skafi do ishte rrotulluar në anën e kundërt do të kisha vrarë familjen time